kas man vajag? Nu ka patru kshilë kombëtar të Partisë Demokratike. Unë besoj që për këtë jemi të gjithë qartë. Procesi ka përfunduar në shkatë dhe besojmë... Atëherë edhe njerë, më vje keq, por ju... Po, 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 a i kshilë kombëtar, e dini si është e kshilë kombëtar? Pse nuk prisni... Kshilli kombëtar i para 3 ditëve, e di si është? Jemi edhe në sezon, dhe po, jo për ta banalizuar, po për ta bërë pak me humor. Është si Gubostani që është në treg. E keni kuptuar që shumë herë kapim pashije, sepse edhe në bimësi, edhe tek gjallesat, edhe në shoqëri njerëzore, ka kështu fenomene shkartimi. A është një kshill kombëtar që ka shartuar Bostan, me kungull dhe pastaj ka dalë Shalçini që blem atje. Nuk është të këshill kombëtar, nuk është këshilli kombëtar i Partisë Demokratike. Sepse atje kombëtar që keni reduktuar ju në gati gjysmën e këshillit kombëtar.